Jem, thot, një shikuese nga Deçani. Unë, thot, jam me Hoxhë, mirë po jam e martuar me një djalë që është, thot, me shehë. Nëse mundi, thot, më ma tregu dallimin në mes shehit dhe Hoxhës. Sigur, po, nëse e kupton që ka dallimi mes tritës dhe terret, është dallimi mes Hoxhës dhe shehut. Dhe në atë pjesë të Deçanit, e një pjesë të Gjakovës, dhe dësa vendet tjera, në rahavet se dësa, ka pak dhe në prezeren, e në hasë që besa. I këtu sena të e thujnë, a jemi hoxha, a jemi shë. Pytën të njani që të më kënë jemi hoxha, me shë. Hoxha nuk e konsideron vetë vetën se ka ndë një shëjtëri. Nuk e dalon vetë vetën për njëzët e tjera, është njëri rëndëmt, por është një pres për qështet fetare. Jo politike, as ekonomike, qështet fetare, i këshillën njerëzit, i mësën njerëzit, qysh me adhuru Zotin, më largu për harameve, me kry farës të Allah, më sjellë mirë me zveti, edhe me ja për kry dhe ceremoninë e vdekjes, e më lutë për të kordes. Ato është ka shumë punë, por në thjeshtë su. Ndërsa shehu, edhe onaj, e di që edhe i krymë dësa punë që i ceka, por shehu nuk e nëmërën njëri në vetë vetë njëri të rëndamët. Dhe këtë dalim është dalim esencial, parësor, nuk është dëtësor. Sikur se të të krishterët. Të të krishterët, prifti, po se dan aftësi, më slasëm për papën, me konë kardinal, me konë papi malë, po dhe të ortodoks, jo të më të të krishterët e të katalikët, po se dan aftësi, me t'i falë gjënahët. Në gjaj shumë e te, është edhe të shijet e Iranit. Si në pas t'yne, shehu ka një deregje një shkallë matnallë të sa njeri ju. Bile, nësa shehi madhë, aja rrë një shkallën edhe matnallë se pejgamberi. Dhe se i t'il, aja nuk a banë. Imaginati, nuk a banë. Se i t'il, aja është i shajtë. Vesh me prejkë ata, lëmë të për veti. Vesh me prejkë. Shehi ka në bekon, e është i bekuar. Ka në danë e falë, ka në danë e dënan. Këtu e në kompetencat kujtë, janë të Allahot. Këtu kompetenca, se ka pasës pejgamberi jonë. E ka thonë, inë me anë e besharon me thlukum, unë jam njëri, se kurse jo. Shepë, shepë një kemë, që unë e ha, pi, flaj, mërtohna, fejohna, smuhna, njëhet jam. Nuk qëllë dhe dhe pejohënë. Për pas atë vjep i Zotit, u apër cili juve. Nërsa shëhlerët ju, ta shë dhe poplët që është të konsideran. Thënë kjo shë, ta në qka që është njëri, ja, kjo shë. Imaginat të shëhit nuk bëmja këthu shpinën. Kur tish më rana të shëhit, ta zami shëhit në benin kërësor, edhe të hinë me përshëndit. Mas pa nuk mënë është me përshëndit si njërës të tjerë, por dohet më për ullë. Për ullja qka është, është madhërim. Kuj i drejtohet Allahur, që të kuj kërkujna. Edhe kur dërë shpejtinë, për me këthi shpinën, për dërë të shëhi, ka dalë me dalë. Edhe i për ullën. Kjo është madhërim, i madhëru njerëzit. Njerëz me ndojnë se krejt kërkesat e shehët do të realizohen. Me bëmë më kullë shehën atën, aha, për dullë dhe qka, dhe me bëqë mas një plëtsu dëshiren. Për mund tjetë i pashkollë, mund tjetë i njëran, mund tjetë. Pra, a pak dalimin këtu, a? Të ndalimit në dha, te për të dha motër të dalimit. Masi, jemi veç të këtemi shkurt, si du të veprej gjemati, sepse në dim që përflasë për prizen, ka dhe mujzin të cilët shkojnë dhe bëjnë duat dhe lutje të këtyrbet. Ja. Unë nuk më i të ambesoj lehtë se ka... Po flasë sepse kam po me sytë e mi. Unë nuk përdujt, nuk du të flasë me të personifikojmë, të cekim asken, kemi dalë të peranat caktur, të kemi dalë me folë në vijat rasha dhe në regullat të përgjithshme. Gjdo person i cili shkon të teqja, të tyrbja, bën të vafë, rëdhvore, falet atë, lenë para atë, me ndonë se ka dëbi, a i ka dalë për dinit. A ka dojnë për dinit, dojtë dhe gjësohën njerëzit,
Nuk qatë të bën i vdekurit. Qatë të mërë i vdekurit. Bohet shep, pse i ka vdek baba, bohet djali. A djali mund tjetë bandit? Mund tjetë hajnë, mund tjetë i pamaral shumë, mund tjetë panamaz, mund tjetë alkoholiqar. Por, ka pas fatë që ka pas baba, tash e kjo. Në momentin që të shbaba, bo kështë tash më shëjtru edhe kjo. Ma, me lezik që në shkajnë të sen. Dërsa hoxha dhe të në kry shkoll, të në kry shkoll o vla, edhe jeve të në kry shkoll, po do të me lezu për shdo dit, unë për shdo dit zotit, po më duhet të lezaj. Për shdo dit zotit, edhe një gjatë ti do të përci dhe të vazhdoj dirit vdes, edhe ashtë që unë shkëm menje dhe një herë se më rinë dhe një shkallë dhe ku ta dio në stakë për Allah. Pra do të adhërësh Allahun me dije, me bindje dhe dije, me një hurijë.